Kryeministri Edi Rama zgjodhi Zagrebin për t'i rikërkuar Bashkimit Evropian masat ndaj Beogradit për vlerësimin si heroj të terroristëve serb të vrarë në Banjsk. Vrasja një efektivi të policisë së Republikës së Kosovës nga një grup kriminal i armatosur gjerin vend i veshur ushtarakisht në teritorin e Republikës së Kosovës. Dhe zia kombëtare e shpallur në Beograd për antarët e këtij grupi që u eliminuan nga forcat e sigurisë së Kosovës janë të pajustifikueshme, janë të papranueshme dhe janë të dënueshme në të gjitha nivelet. Në të njëjtën linjë ishte edhe homologu i tij kroat Andreo Plenković, i cili teksa dënoi vrasjen e efektivit të Kosovës. Theksoi se këto lëvizje nuk duhet të mbeten pa përgjigje. Kroacia e dënon me forcë vrasjen e pjesëtarit të policisë së Kosovës nga grupet armatosura, duke bërë të qartë që këtu bëhet fjalë për një operacion para prakisht të planifikuar, pasi që me pajisje të tila dhe me një numër të madh të til njerëzish nuk është diçka që ka ndodhur rastësisht. Mëtej Plenković premtoi edhe mbështetjen e Kroacisë për rrugëtimin evropian të Shqipërisë. Këto deklarata erdhën pas takimit ku palët firmosën marrëveshjen për njohjen e pensioneve nga të cilat përfitojnë mbi 3000 shqiptarë që jetojnë atje.